Fëmijëve. Kjo është e imi si thash. Atëherë ka profilin. Profili është pjesa e profilit fëmijës. Kjo është shtylla kryesore, kolona e fëmijës. Pra është një fëmijë. Nuk jam binjake. Atëherë është regjistruar 6-14-05 që i bie 14 qershor. 14 qershor 05. Këtu ka mund të lindi në 25, vetë se thot dy herë, 20, 25 dhe 23. Mund të jenë datat që do lindi, nëntor, 11, 25 nëntor. Por unë kam lind tetor. Kam lind emrin në tetor. Pra, ish, janë dy pjesë, është kolon profili, pjesa e profilit fëmijës që nuk dim ne, ta shpjegojmë tre mush. Dhe kolona që do të thotë kolona, harku. Kolona. Shtylla kryesore i bie kolona. Kjo është emit, që kam, kam bërë vizitën të në 14 qershor 6 14 05 dhe është te Halim Kosova Petali klinika Petali. Kjo është emit. Tashi marrim tjetrën se këtë s'e pash pash vetëm njërën. S'e di është emit apo është Aselias kjo. Të shofim njërë.